Perché sfanella di anno per il sacrificio e parlando di infinito risco. E poi che io fare dove il consenso. Tamore gioco. Futbolisti di anno, scuola partigiani in Sardegna, campione. Non c'è pingo. Tu crei a partigiani e loro al Tirano. Tirano tu scuola in Turchia in Coppa Balcanica. Aí tamore no guarda. Se stai in partigiani, no guarda ne a stede se c'è che fa 10 persecutor. Pa 10 glindi mas tamore. 10 do të kenë lind para të morit se të shqip. Po të ishte për të shkojnë, mos kanë me partizane. Të më në këto ndodhi e shumë rastë të tjela, le të kalim shumë. Partizani mërë të përsipën e rënjet titularëve të vetë, njërës në geografi të keqe dhe hypën a gënë që në teshtë. Tirana se kishte këtë, për shemë, Telo Mezvini, sekretari partijës Tiranës, me inisiativ personali, me kurajnë e ti qytetari, gjënë kastritisht, për një Tiranës, do të ishën super Tiranës. Ishte sekretar partije. E qoj Tiranën 58 në bashkimin sovjetik me një turnet bashkim personali. Po Tirana o thovi se ta vëmë njërë në biografi të keqë. Me i pisha zemë vetit, ose tjetë e kërkas politika, apo tjetë të në avion. Dhe i e pësoj të punë, edhe i sekretari, shkojnë sa hanë. Vetëm për këtë arsye. Tashi, unë dhe gjithë jeshu, ne kemi pas në tifos Tiranës, tifos të shërnirë, sekretari partijës Tiranës, Rapo Drëvish. Tamam Tiranës. A i shkajtë organizojnë bërë për të ljanë panel të panën partizani. I detyruar se i kanë tati bërosë për kërshën, dhe më në ndryshin një mirë kuptim nga klubi, ja jesë mund nata. Panel të ka lejtë futbol në mund, duhet vinë e bashkë me mund dhe me shokë dhe miti të kundër i butë nga dhe ti. Për partizani dhe lja shtetit. Palimani një gjithë skuadrën, më thirë në si kapiten skuadrën me disë mletis. Shmendim këti, në të skuadra për të sekshun da ishme, vazhdojshme lejtarë, ku ishte një aktivitet dërkomtarë. Merë një panel panën, të lujë me partizanën, bile dhe lejtarë tjerë, si shkëni morë, Alimenën, Barishkën, Ben Bogovikën e tjere tjere. Merë një, e të këthejni për. Ullë më në thote, e kemë me një saj kojë e gurë, falemderetës, ullë. E në më thotë, i aresi të vete një import dhe një gojë, ti vete, disa import dhe nësi gojë, të shumë jam bëjtës, i aresi shumë mënë, ti të në marë, në gazetën sporti, unë për fatë në kampionat e rëvitit 60 vit, isha shenu si bëjë një me panel panë, me jamon golla. A i me gazetën e në fushë në alitemi, apo të urishë, sekretari pari të asë. Dilë pak në resit e të, të shokën të ujta kanë kritiku pa drejtësisht, jashtë të organi specializuar, erë bënë të kritik, të shokërat rritit atje dhe reformën të ndë. Edhe, në më dhe e të soj ndimën që i bënde për Tiranë. Jovan Bardi, i ngarkuar në Komitetin e Partisë për Tiranë. Kryetar kooperativë në Pezë, interesoi me futsportistën në shkollën e një, ishte pa mundën, Tirana, pse? Ishte skuadra rrugëve, për një politike tjere. Ju keni luajtur edhe me një nga emrat e komentuar të atyre viteve, Skënder Halilin. Po. Skënder Halili është një futbollist model i pa arritshëm. I pa arritshëm. Ai u arrestu jo për ato dollarët që thohet, për ato proceset gjyqësore, por është arrestu direkt se sfidoi organet e Ministrisë së Mbrojtjes. Ata kërkuan që me danë atë firmasat që marrën me Dinamo. Ai nuk pranoi. Nuk ishte në nivel intelektual për gjithë çfarë, natyra i kishte dhënë domosdoshmë dëshirën për të luajtur futboll, të pasionin, dhe ai u shtronte në fushën e mënyrën më të përkryer. Si u arrestu Skënder Halili. Ne ishim kënë për shku në Norvegjinë e kampionatin e dytë, në Kupa kampionatit. Në darë këshim gjysore pushim. Unë fleshëm me një dhamë Skënderin, Hotel Dursi, dhama nëmër 2, për balë klinikës dentare që ndorë. A i zgjosh herë në gjesh, edhe i folti gjithë Tiranës që shkojshim punë, gjashtë qërek, gjashtë gjithë, shkoj në përqenë punë. Me mjesë janë në u bëndër prej zane. Do në shak poshtë. Skënderin e mojnë 2 civila me i gazve e përsipë. Diku në orën 6 qërek 6 gjithë. Sa bëjpi i katin në ngotar bashkije, vinë të herët. I të në shogu sa bëjkë shumë. E di me timët. Dhe më në kështë marrë, që nëllin këtë punë. Zërënsh me njësi e venshëm në darë në takoj para me Ministrinë Ndërtime. Atë për Skënderi për të fejumën e vetë, të Ministri e Komunikacion. E më rrugashtë, më renegatë. Vajte me ata rrugashtë e Tiranë, më nuk më fori fare, se të prish mullë.
në pak shumë qikë, një 7-8 vetë që lutë. Ma e me zdo të bëjtë. Skënderi gjithë në adhe pa gjumë, në gjashtë të qerik mesit, u arrestu. Vetëm se shfidu i Dinamën, nërsa për $37 kanë në një vit për parë, për erë në Turqia, dhe në këshëllun të dyve. Sepse gjithë një fleshë me dhe më shkënerë, e këshëllun, mësa bëjmon, sepse në atë kohë, për erë në Turqia, dënon Fatmir Frashtë, Osman Memë, Aurel Verri dhe Ilir Elini. Kur ne lutëm e Beshiktashin Stamot. Se si janë dënuar, sot i kësaj dite nuk e di pse janë dënuar. Nëse Tirana dënuar për gjë. Kur e vepra e Skënder Alilit është neshja në Valmë, në minutën e 4 dhe i çan kokën me 4 kapse, i shtyr. Nuk pranojmë dalë nga loja, ne e di gjithë qytetin e Valmës në kam. Ne kojshim kokën, a i prapë futesh në lojë. Në pushim lojë atë fikët. Njëri parë rritë shumë, fatë keqë. Patë dhe i fatë tragjik pasaj. Fatë keqë tragjik, pikërisht a i burgu i Borrelit, për zojnë për $37, me një kohë që tjerë në atë kohë, Dinamo Vita po tjerë, e këshim bërë këtë punë dhe më ashtë. Por realitetin që e vetëm sfidimit, sfidojshë Dinamo në atë kohë që foraja mëdhe, e këtë Tiranës desh të takoj këtë punë, pa e pësoj me jetë. Kjo e Skënder Alili, ose i madhe i dëtoj që Skënder Alili. Kur e veshët ju për fundit fanellën e... Në vitin 67, ditën që Tirana është përjashtu nga kampionatin në mënyrën më të çuditshme, të pa në historinë e futbollit botëror, as në vendet më primitive, unë në atë neshën nuk kam luajtur futboll, Tirana ishte dëmtuar më shumë, në fazën e dytë të 67 nuk kam luajtur. Vazhdoj që Instituti Matematikë Fizike në Shkodër. Pa Tirana ishte dëmtuar Gzim Kasmi, ishte dëmtuar Alimeva ishte në Shkodër atje. Unë shkojë për të qenë atë javë për një nevojë imediate. Falë eksperiencës time, domethënë për të qenë lund Osman Memë në vendin tim. Në pushim të lojës, ne s'kishim nevojë për të fitorin. Sepse ne sigurisht titullin kampion. Duke futur në korridor, Osman Memë bën një konflikt shoqëror midis tyre nga Agim Dizaj, një futbollist kavajës. Nuk pa gjë në fushë neshe që shumë normale. Për këtë gërindje, u bëj një alarmë të jo rafën ushtarën, jo vranë ushtarën, ato alarmë që bëjnë ato brenda në koridore në normalisht veshës, dhe ka që gjithë kjo histori. Osman Memë thirrët në pozorri, si që ka shumë, për deponuar dhe bata që ka ofendu ushtarën, ne u dënuar në mënyrë të çuditshme për të maskuar dënimin tonë, dënuar edhe partizanët, që partizanët e shishë viktimë, s'ki u përdu dënosh. Aja në njërës Osman Memë. Dënohet i gjerë njëri nështë, jo dënohet individi, jo klubi, jo tifozët, jo popullë. Tërë kampionat e radhës. Ishte forca tash morale e ekipit, e u shtyr pikërisht nga ato tifozët të mrekullueshëm që na nitin jo vetëm në Tiranë. Në 62 ne luajmë Korç futboll, ku ishte ratër me në Korç. Pas dolim 2-2. Themi drejtën në pim, ata keshën për jashtë me çadër, me lërkin dhe një. Unë pim në leshin, në thonë drejtën, dhe në dhe i shqitari e duhet, ma dhe dy pikë ishte përse, për të ndeshëm gjithmonë për qësi. Mas neshin më uston një korçar, një i paralizuar. Ta mund ishte shpin të shpia të Sarri Lubajës, të këtë të kinemajës, në më në Korç. Dhe më sot e i dhanë regat, sot mund, a ka më servish ka i vjerë një. Kush është e i të shumë? Fila, nuk e një të shumë. Për në bëjë vejtë, për që është i smurë dhe i paralizu. I thënë në shërë, shërë të më. A shkoj? I paralizuës, mi se panë e eftyë, më vëtë në radio. Flitë për Tiranë, e që korçarë. Në bojnë i pëjtë të jasë zakonë, dhe në vinë e kejtë, atë shpenzimë të jasë zakonë dhe i këtë bojët. Po kështu në firë, po kështu në vlorë. Durës po, e në vene të janë Shkodër. Pa 90 minutë, ishte 90 minutë luftë sportive, mas saj, aftëshim për drejtë, për darë, për janë, dhe sa një me shumë respekt, me shumë dëshuri.